Vetë mërtu ku pa jo, ma. Po kush është ai si të cjallë ty flok, ma, e? Ila unë më rritë, ma, që ke, ila unë më rritë. Si ilen më rritë, si, si rritën flok. Rritën mërtu. Që të sojë, ma, bërë? Pasi na pesin fjene në ti, dosi ju me fjene mos, djerë më të fjene në ti. Fërë, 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 fërë. Dosi. Bërë, a dhe në përë. O që ishte lërë. A më më që ishte lërë. A më më që ishte lërë. Kamë të fshita, ka qenë shumë faktikisht emocionuese, pasi unë po kthesha nga lojërat olimpike të Pekinit 2008 dhe nuk isha absolutisht në dieni të një kamre së fshetë që po më pritë në aeroport dhe po më pritë baba, pas të remet dhe vlezit dhe në kishin përgatit një kamre së fshetë bashkë me Ismetin.